A nuk kishte marrë mjaftueshëm Zotit e unë? Deputetja Gjulameti përlot me fjalët. Deputetja e Partisë Socialiste Blerina Gjulameti po përjeton momente të vështira pas ndarjes nga jeta të vëllait të saj, mbrëmjen e djeshme në një aksident rrugor. Gjulameti ka shkruar në Facebook disa fjalë prekse krahas një fotoje ku shfaqet pranë tij. Më thërmove zemrë në njëmi pjesë o tonqe. Thonë që Zoti zgjedh më të mirët, por a nuk kishte marrë mjaftueshëm tek unë? Shkruan Gjulameti.